Për media nga zoti Alfred Rushaj, është marrë vendimi që komisionet parlamentare tashmë të jenë me prezencë fizike, Sho Osmanin, që bëhet gati për raportimin e drejtë për drejtë, po Osman linja për ty. Përshëndetje Nisida, atëherë ajo se çfarë u diskutua javën e kaluar dhe ku krijoi edhe përplasje midis Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste u zgjidh sot kur konferenca e kryetarëve në kuvend vendosi që me propozim të kreut grupit parlamentar të Partisë Socialiste Taulant Balla vendosi që mbledhjet e komisioneve parlamentare të zhvillohen fizikisht, pra që nga ky moment, pra kur vendimi ka hyrë në fuqi, pritet që mbledhja e komisioneve parlamentare që do të jenë këtë javë në vazhdim do të zhvillohen vetëm fizikisht dhe por me kushte. Në fakt në dokumentin që ne kemi siguruar thuhet që deputetët duhet të dorëzojnë certifikatën e vaksinimit në kuvend në mënyrë që ata të mund të jenë pjesëmarrës në mbledhjet e komisioneve parlamentare, por jo vetëm. Një mënyrë tjetër është edhe dorëzimi i testit PCR negativ të kryer jo më vonë se 48 orë përpara fillimit pra të seancave të mbledhjeve që do të mbahen në kuvend, në kryesinë e kuvendit. Po ashtu, me dakordsinë e kryesisë komisionit parlamentar, mbledhjet mund të zhvillohen edhe në distancë nëpërmjet mjeteve të komunikimit elektronik. Ky është vendimi i konferencës së kryetarëve sa i përket mbledhjes së komisioneve parlamentare që tashmë do të zhvillohen fizikisht edhe me praninë e mediave dhe gazetarëve, të cilët do të jenë të pranishëm fizikisht në mbledhjet e komisioneve parlamentare. Një tjetër vendim ose më saktë ajo çfarë pritej si temë diskutimit të konferencës së kryetarëve ishte edhe ngritja, kërkesa e ngritjes së tre komisioneve parlamentare nga të Partisë Demokratike, pra tre komisione hetimore parlamentare për tre çështje që lidhen me hetimin e zgjedhjeve të 25 prillit, çështjen e incineratorëve dhe çështjen e Begetit. Në fakt sa i përket kësaj vendimarrje thuhet që ajo u shtyp për në seancën e datës 14 tetor pra në seancën plenare, nga ku do të diskutohet dhe më pas do të votohet në lidhje me pra këtë vendimarrjen pra të tre komisioneve parlamentare të kërkuara nga Partia Demokratike. Pak të zoti Balla tashmë që ka dalë. Okay. Po zoti Balla, ju lutem zoti Balla. Po jemi drejt për drejt ndërruar shikues, do të ndiqni tani zotin Balla. Është vendosur që komisionet të jenë me prezencë fizike. Ky është marrë vendimi për komisionet parlamentare, vendosur nga konferenca e kryetarëve. Po, gjem zotin Balla. Pak më parë ishte nën kryetari i Partisë Demokratike zoti Rushaj që foli për median, ndërkohë që do të ndjekim tani zotin Balla. Në emër të Partisë Socialiste. Edhe një herë lutem. Pyetja ishte çfarë refuzimesh apo çfarë rezervash më saktë keni ju që nuk vendoset që sot konsensusin tuaj për të ngritur komisionet hetimore të opozitës. Lidhur me objektin e hetimit. Komisionet hetimore parlamentare janë një instrument në duart e kuvendit dhe natyrshëm edhe të opozitës për të hetuar çështje që pikë pari ka një interes publik, por natyrshëm objekti i hetimit dhe puna e këtyre komisioneve rregullohet nga një ligj i posaçëm dhe parashikimet në kushtetut, por edhe të ligjit janë rregulluar ose do të qojon vendosur një korniz nga një vendim i gjykatës kushtetuese, i cili ka parashikuar që në njërën krah është e drejta për të ngritur komisionin dhe në krahun tjetër është nevoja për t'ja nënshtruar një diskutimi të gjerë parlamentar objektin e hetimit. Pra, kërkesat janë depozituar në fund të javës kaluar, siç parashikon edhe ligji dhe rregulloria, brenda afatit 5 ditor ato kanë hyrë në diskutimin e konferencës kryetarëve. Ne do të fillojmë një proces diskutimi me opozitën
parlamentare për objektin e këtyre objektin e punës së këtyre komisioneve për të synuar që të arrijmë një konsensus për atë që është propozuar. Unë kam propozuar në fakt që edhe numri antarëve të komisionit nuk kapse të jetë kaq i madh. Kam drejtuar prej shumë vitesh komisionet i morë parlamentarë, ose kam qenë nën kryetar në rastin kur është kërkuar nga opozita, dhe mund t'ju them që sa më i vogël numri antarëve të komisionit, aq më punë efektive bëhet. Ndërkohë që duhet domosdoshmërisht t'i lem hapësirë edhe deputetëve që nuk bëjnë pjesë në grupet parlamentare. Është marrë në shqyrtim një kërkesë nga deputeti Petrit Vasili për të qenë në komisionin e propozuar për të hetuar në zgjedhjen e 25 prillit, por natyrshëm që deputetë të grupeve që nuk janë pjesë e grupeve parlamentare të jenë edhe në komisione të tjera, të cilat kanë një interes, do ta quaj unë. Kështu që në këtë aspekt, unë mendoj që ne kemi arritur, do ta quaj unë, me një konsensus sot që ta fusim diskutimin për komisionet në hullin e një diskutimi të parashikuar nga vendimi i gjykatës kushtetuese, pra në domosdoshmërinë e gjetjes një konsensusi për objektin e hetimit. Dhe ndërkohë që po ashtu, gjej rastin t'i falenderoj deputetët e opozitës që ranë dakord edhe për projekt vendimin e iniciuar prej meje si kryetari grupit parlamentar Partisë Socialiste për mënyrën e zhvillimit të mbledhjeve të komisioneve, duke e vendosur dhe kuvendin në të njëjtën, do ta quaj unë, linjë me universitetet, me shkollat apo me çështje të tjera që lidhen me luftën ndaj pandemisë, dhe në këtë aspekt pjesëmarrja në komisione do të jetë fizike, por me kushtin që çdo deputet ose paraqesi certifikatën e vaksinimit ose një test të kryer jo më në herët se 48 orë dhe që tregon që është negativ, pra që për të garantuar një siguri të plot të gjithë antarëve që marrin pjesë në komisione, dhe besoj që tashmë jemi në kushtet e një vijushmërie normale të jetës parlamentare. A ke nisur negociatat për të arritur konsensus për ndryshimet kushtetuese për vendingun në opozitën? Unë dua që t'i fillojmë diskutimet që sot, do t'i kishim filluar që dje, me dëshirën e mirë që kjo çështje të mos jetë pjesë e një pakete, por nevoja dhe urgjenca që kemi për këtë duhet që të na çojë tek depozitimi sa më herët, dhe ekspertët tanë, pra të deputetë të grupit parlamentar të Partisë Socialiste, po punojnë për të hartuar, edhe pse bëhet fjalë për një ndryshim, do ta quaj unë, tetë vogël, pra bëhet fjalë për thjesht vetëm një fjali të vetme që i jep mundësinë i hap çelësat në kushtetut në mënyrë që procesi vettingut nga qershori i 2022-shit të shtyhet në qershor të 2024-s, pra me një mandat shtesë 2 vjeçar. Kështu që unë besoj dhe shpresoj që edhe grupi më i madh i opozitës, ai Partisë Demokratike, por edhe dy grupet e tjera të opozitës, ta mbështesin këtë propozim, dhe natyrshëm që ju e dini, kjo kërkon minimalisht një kohë 45 ditore, pra nga dita e depozitimit deri në ditën e miratimit, por unë dua dhe flas në emër të grupit parlamentar të Partisë Socialiste të Shqipërisë që këto ndryshime të kenë ndodhur deri në kryeshlindjet e këtij viti. Faleminderit.